Shikuaj sa në momenti për të gatuar një recetë, sidomos sot që une pak përtojsha me gatu, se ndonjëherë qomi prej gjumit e thona, kur gjë s'kisha bo sot. Por shpëtimi për këtë ditë të diel sot është orizi i tipit Carnaroli, nga rizu Scotti, orizi më i mirë italian, të cilin e kemi të gatshëm. Është një paku prej 210 gramësh, është tamam për 2 persona, dhe është formaggi, e kemi me djath. Pra, do të gatuajmë një risotto, jo për 30-40 minuta, por për 12 minuta, sepse gjithçka është këto. Pra, në sot lumja une, nuk kom u lodh hiç, veç për 12 minuta krejt në tenxhere, më thonë, as nuk kom e prej qepën, as hudrën, as perimet e mishin, direkt nga qesja në tenxhere, nga tenxherja në pjatë. Me njerë po fillojmë, e kemi lëshu shporetin. Ja, do të vendosem, si gjithnjë vaj më i mirë italian në vend Monini. Ja, duke jashtuar edhe gjithsesi një copë gjalp e cila jep shije dhe e bën ende më kremoze risotton. Ja, edhe pak. Ja, kështu. Okej, gjalpa po thuaj se na është kri, kështu që pa humbur, po, do ta marrim, ja, risotton, thash e kemi të gatshme, e kemi vetëm me djath, sot as perime, as mish, diçka tamam pranverore, e thjesht dhe e shpejt. Ju kam shpjegu ma herët, edhe disa herë kam gatuar risotton, do me thënë, mos unë dalni së përzirja, gjithmonë duke e përzi, duke shtuar nga pak uja këtu afer, kam ujë që e kam vlu ma herët, dhe pak nga pak, se do të bëhet kremoza. Kjo është pra risottoja italiane, si dhe është al dente. Duke i shtu nga pak ujë, duke e përzi, harxhohet uji prap, deri sa ta fitojmë e provojmë, al dente, taman, qenka dhe e mbushëm. Dhe mos harojmë që risottoja hahet nga tenxherja në pjatë, sepse ma vonë veç bëhet plastik. Tani është momenti për të shtuar uja. Nga pak, ja kështu, dhe tani temperaturën nga mesatarja do të shkojmë në të ullët. Ja. Ja pra, ju thash që po bëjmë risotto me djath, ja, krejt është kremoze që shpo shkrije djathi, wow. Dhe tani është momenti që të shtojmë ujë, ja kështu, krejt nga pak. Wow, s'pas na bo, kom bo risotto me parmezan, po kështu të gatshme, me full djath. Dhe thonë, friga është ndë më shumë që mos na ngjitet, kështu që ju thash temperaturë të ujë, mos u ndani së përziri dhe super drejka për sot. Prej fabrike, prej tenxherës në pjatë. Shikues, koha për me hangër, ja. Krejt për fond, edhe pak parmezan për shije, ja kështu. Kjo është pra, pidel tymi, ja. Kjo është risottoja për sot, me djath, 12 minuta edhe një bëftë të mirë.